Jo, përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur në video të për gaming dhe mirë se keni ardhur prapë në kanalin tonë me një video me FC Mobile 2026. Që gjeni sot këtë herë 4, është ditë e njëjtë, ditën e njëjtë bëhet gjithmonë refreshi. Edhe a jeni të emocionuar, bro, për një javë del eventi TOTY, kështu që nëse jeni të emocionuar, më tregoni, bro, se unë për vete jam. Jam shumë, bro, se është eventi më i mirë në FC Mobile. Edhe gjë që thoja, Uj 4 doli dhe normal, bro, ne si qyla që jemi, na ka lënë super lojtari 114. Por puna është në ekip tani, shikoni. Lojtari që më ka rënë është Enzo Fernandez. Po puna është nuk di ç'të bëj tani. Ta arris, të gjithë më komentoni se dua pak ndihmë tani, bro. Ta arris ta çoj max ta ish Rodrin apo ta çoj në Sharsa. Dolën lojtarë të rinj, kështu që më thoni një ta çoj në ekip Enzo Fernandezin apo ta fus në Sharsa. Futemi këtu te week 4 që doli. Okej, prit e gallery, prit, prit, prit. Ja, opa, ja, te week 1 shikëm di rast. Prit, bro. Week 4, ja. Ja, bro. Ja, o, bro, pse u bë kështu? Okej. Ja, te week 4 Enzo Fernandez i Saliba, Rodri, Zola, Çek. Çek më duhej shumë, por s'kam sharsa. I kam prishur për lojtarë, i prisha për Rooney, i prisha për Hazard. Ky është eventi, bro. Ky është eventi që do iki tani edhe dy ndeshje në duhet, bro, edhe do shikojmë se çfarë do të bëjmë. Kështu uroj të pëlqej kjo video që të gjithë një fillim do të thosha për një like, për një subscribe, sepse është super video. Okej. Ja dhe Enzo Fernandez i bro e çova me 15 training. Shikojeni, bro, sa nuk i ka të këqija, sidomos driblimi i pasa shumë të mira, mbrojtjen dhe fizikun. Sa shumë të mira pas të këqija se sa skill moves sa. S'ka problem. Edhe pa humbur kohë, le të bëjmë ndeshjen head to head. Kena shku, bro, me 6 ylla, kam humbur shumë ndeshje varja. Play. E shtypim play. Edhe presim të na bjeri kundërshtari tani. Se që folëm me bro, si s'ka ndonjëri për të bërë ndeshje tani, bro. Vajti 15 sekonda shqyqyri. Real Madrid, mos. Bro, nuk e din që se dini, po këta me këto fanellat që janë si me kollaro, me gjëra tilla janë shumë të fortë. Shiko be, që shiko ti logjikën e FIFA-s, bro, më jep ma kundërshtar që janë me 10 ylla FC Champion. Skandal. Nëse s'ka problem do mundohemi ta mundsim, shqipo sa pro duket. Kuku. Pa prit. Ah, ma pe, bro, si ka Oliver Kahn më të mirë në FIFA, është dhe ai tjetri, po ai është me kështu do të kesh FC points që ta marrësh. Bro, po ku ka lojtari më të mirë, bro? Ç'a ti bëjmë? E jo, bro, i kam shumë inat ta këtë FIFA-n. I bile se ca glitcha nuk po më pëlqeni shumë kur lozje në loj. Shi, shi, bro, e skip, filloj prapë me skip ta kjo loj tani, vari lesht. Shi, bro, besti. O ekipi. Coman, oh, Coman! Oh, sa u trëmba. Ec Makelele, hajde Pedro Neto, bro. Rodri. Pedro Neto, ah, si o vlla Fernando Hierro e kapi kaq leto, bro. Raul. Shi, si kalon, bro, si. Skrip, bro, fuck. Nuk e, o, bro, shumë keq, shumë, shumë keq e kemi filluar. E kam shumë inat të FIFA, bro, kur më jep të kundërshtar kështu. Shumë inat e kam. O bro, kjo do t'i japi kundërshtar më të lehtë, si ma kap topin, lojtarët e mi janë të ngordhur. Kape ma pem, bravo Puyol. Coman, Sam, Rise, bravo Rise të Rooney. Si, a ku është Hazardi, po ku është Hazardi, kuri? A mund të di se kuri, vlla? Shiri, i ri në pozicion komplet kam, dhia racën. Pasaj, qa pa, o bro, ja dhash Hazardit, o vlla, nuk ja dhash ati. Ata dhjefsha FIFA-n, bro. Loj muti. U bërë nervoz pa filluar mirë video. Kështu të bën kjo loj, bro. Kështu të bën shi, o, bro! Ik, se po... Ik, o, vlla, ik. Dhia rast, në shvati gol. Nese, bro. Unë e frikosa shumë një moment, bro, se për të kundërshtarit që t'jep FIFA, bro, dhe komplet script, dhia rastën. Hajde Hazard. Rooney. Rooney, o vlla, Rooney nuk din të driblojnë as të pasojnë. Jo, po mos bin ndeshje head to head, më do bin të bin ca eventi direkte. Këto head to head do më ishin trurin, do më japin një kundërshtar tre herë më të fortë se ky. Nuk lozet FIFA, bro. Nuk lozet FIFA. Unë bro, do bëj një pauzë me i shqipe, i shqip puti këmën, asgjë. Thjesht mbylli lojën dhe sikur s'ndodhi. Futu Enzo. Kisha shumë kohë një herë bro pa bërë video shqipe, kisha shumë shumë kohë. Shumë kohë, 6 ditë do vej 7 sot. Po nëse u rikthyem përsëri dhe do rikthem ose ndoshta se nuk do bëj prapë më video mos. Shio bro, ky pret mua ti ture, më dhia rast, nuk më lozet me ta lojtar kështu. Ama neto ja tregoj vendin, bravo. O bro, për mua, a? Ta se s'ma dha. Neto. O bro, e kam shtypur pasin para gjysmë ore. E kam shtypur atë të pasit para gjysmë ore dhe nuk e dha. Të dhjefsha lojën, bro, e urej me tërë shpirt tani të FIFA-n. Ja, bro. Ku që në për të tani, vajlesht. Mos, Runi. Morientes, bro. Runi. Ah, oh, bro! Sa nervos po të bën. Sa nervos po të bën, o bro. Kapje, bravo. Hajde, Makelele tani, kemi kundër sulm, ndoshta. Neto, bukur, bukur para, bukur para, Hazard. O, Hazard, po jere W, o, djepsha. Ec, ec, ec. Okej, është Hazard i bosh. Kam një plan për ta... Ose Lixi do i bje vet. Bam! Bravo! Pedro Neto, super gol. 1-1 rikthim rezultati. Bra, mirë që se pasova një Hazardit, bra, mirë që godita. Asgjë. Djepsha, Albi, nese, nese. Ka të drejtë, ishte faul, ishte faul. Ja ka pa këmbë, bro, ishte faul. Ne valla të godasësh sot apo nesër? Runi, bro, nuk jam për një punë të rritë. Qif, qa faul, qa faulli ka ndërmend ky që t'jepte? Okej, Runi. Nxire para. Neto, ec, Neto, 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 Pedro Neto. Pedro Neto, come back. Pedro Neto, lojtari më i mirë, bro. Për ju të gjithë që doni, kush do ta marri të Neto një 650 çfarë të ujë të reshile ta marri. Është super lojtar për zotin, jo se më bëri mua dy gola, për zotin e madh. Ky në çdo ndeshje nuk del pa bërë një gol. Ndoshta edhe kur nuk bën gol, los mirë. Je morën fitoren ja dhjem rast. Runi. Te Morientes. Morientes, bro, shumë i gadalshëm. Ja, bro, Morientes si na dhjeu tani. Bravo, Rise. Enzo, Enzo, Enzo Fernandez. Hajde, Enzo. Ah, ja, bro, nuk ka training fare. Nëse GG ndeshje e parë, fitore ja bëm një super kësi loje edhe pse ishte super ekip, ekip më të mirë se timin e kishte, prap fituam. Dy gola me Pedro Neto, një super comeback edhe do ta bëj një neto edhe bre, si thash jo po. Tani më pëlqeu mos. Shikoni bro. Më mirë se ky loza, ky vetëm dy goditje ka bërë në port. Një Okej, bro. Ju që po më çoni ftesë, ju tham edhe një herë bro. Nuk e di, ju kam thënë shumë herë jo po do hyj live, jo po do vi ndeshje me live bro, por puna është se nuk kam kohë. Ka filluar shkolla, nuk kam kohë bro. Kam kohë fare. Po do mundohem në verë. Nuk e dini që se në verë do më shikoni gjithë akoma, po ju premtoj që në verë unë do hyj live të paktën 3 herë. 3 herë, shumë herë. Okej, ky s'po i bën ready bro. Oliver Kani dhe ky. O bro, ka tan që gjitha le Oliver Kani 115. Okej, po sa i ka stat sa, ah, nuk e pas ka shumë. Okej, defense e pas ka 117 që me 100% do këtë Oliver Kani 116. Jo 100%, po. Nuk e di, këtë që ka më do këtë, ose do këtë të mirin, po se ka rrit. Ja, ekipi im. Ja, ajo thash, bro, edhe pasa fix, copy paste. Y, tërë ekipin e Realit i nxiu jetën. Ja, po, ky është real fans. Ky është fans i vërtet. Unë bro, këto ekipet që i bëja i bëja në FIFA 23, bro, se buxheti ishte shumë i mirë atëre. Neto. U, Neto, qa kalimesh, po bën ky djalosh. Neto. Neto, nuk ndalohet Neto, goditja e Neto. A, me të kundërtën. I nxiu jetën ky Pedro Neto, ja, sa filloi loja. I nxori dhe më takson Mbappe. O bro, Mbappe e pas kanë qetë gjithë, ja kanë nxjerrë jetën. U, Rooney, Rooney edhe një kalim, bravo Rooney. Ecën Puyol, Puyol. Morientes. Mo, llumi i ekipit është Morientes, bravo Koman. Jo, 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 stam, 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 nga emrat. Jo, bro, çfarë po bëjnë? Eci, eci. Okej, nuk e çova te portieri, bro. Nuk e çova të fsha FIFA, po prapa aq bajlesht. Rise, u, ka dhe belli. Hajde, Makelele. Neto, u, e, ktheu. Si po më pret o bro të turem. Të dhjefsha lojtarët që të presin, i disa jena të kam Neto. Me fines Neto, a e bllokoj. Morientes o bro, po i kape, po kape o Morientes. Kape o dhjefsha surati. I ku ma pjau shkull, ose jo se po joli po shkullet. E se po joli, ja, leshtë, leshtë turit u shkull. Jo. Ja, bro. Dhe që janë gol për fajin e Morientesit, që unë bjetë shansin. U, qa pasi. Qa pasi ka dhënë ky Rooney, ja kanë nxjerrë jetën. Dhe kë Morientesi, u, po, arrova që ky kishte ekipin Realit. Hajde. Oh, bro, e, kisha fajnë utu. E, e, se kape, o Makelele, o Makelele, o Makelele, o Lumav. O Lumavi ti. Okej, e kam bllokuar. Ja, po këtë një da japi tani. E, di, vajlesht. Luka Modric. Karias. O, bro, as Kariasi që është left back se kap do t'jo mut Makelele. O, pa bosh, mos. Kan, po, e, për ta. Ja, bro, gabimi, shista qa gabimi më ka bërë mbrojtja. Edhe thonë, edhe i pasaja edhe në fajnë portierit. Portieri bristur e pritjo, bro. Faj është i Rises. Faj është i Rises. Hë, s'da mbytë, gjallë është një gol tjetër, arbitër? Loja dhe një gol. Sa më ra unë mbytë. Shë në ferin. Jo, bro, me këtë Makelele se polo skandal. Tani e ndryshojmë prit, u zëmësua. U glitch. Të dhjefsha FIFA që glitchet, o vlla, sa loje dhjerë. U zhduk fare Makelele, ja vari lesht. Ua, sa e glitch me si loj, bro, e kanë dhjerë fare. Edhe një herë mbrojtja ime është cop cop përsëri u rikthyer mbrojtja cop cop imja. Puyoli duhet të largohet nga ekipi me se s'bën. Po rime auto, bro, vari lesh, mos, ka stam. O, stam. Oliver Kani, prapë, o vlla, çfarë po bëjnë mbrojtja, o vlla, nuk po nuk din të mbrokan. Bo, o Hazard. Po, do rish me larg, o vlla, ik, ik fare nga porta. Opa, opa, opa. O, o, bravo Koman. Opa, dile në sulm, dile në sulm. Ky vlla kështë si kthehet, ky të bën preç, vari lesh, ika u shkula. Neto. Bravo Neto, bjeri, bjeri Neto. Po pse kthehet ashtu, o vlla, pse është kaq mut? Pse kthen ashtu lojtarin, bro, nuk e ktheva fare një herë. Ka të switchit. Jo, bro, mbush kuva me të loj, nuk po më lozet fare. Shi mbrojtja, shiko mbrojtjen time. Bravo Rise, po si qa bën, oj, që u merë, o vlla, ndaje mendjen. Si ja mbrojtjen, o vlla, qa gabimesh po bën. Nuk e biskip, shikojeni bro, qa gabimesh po bën mbrojtja. Shikoni qa bën Komani, hap këmët. Hapi këmët, vlla, hapi. Hapi. Edhe ndeshja e parë ishte shumë e dobët, bro. Të dyja ndeshjet top top. Vetëm ndeshjen e parë që fituam ishte bravo për Pedro Neton se. Për ta të tjerët të, për Hazardin 205 Hazardi. Pff, na shkriu. Dhe unë jam i shpejt. E, e, o, o, më para këmës e kishte ky Morienti, si se kap dot? Shumë nervoz po më bën, bro, shumë, shumë nervoz. Ore, po ta kesh topin para këmës dhe mos ta afër, zgjatë shik. Ky vlla që ka këtë mund taktik të tija që kthehet mbrapa. E, o, bro, e humbëm të ndeshje. Mos ta humbim 3-0 ishte mirë të paktën. Ja, Morientes si ka tall trapin. Ka tall trapin Morientes. Morientes si jo që duhet të iki nga ekipi, po duhet të zhduket në sekond. Nëse Morientes si këti i bëri dy gola. Morientes si bëri se pas më shumë të keqe. Nëse të dyja golat bro ishin kot. Një gol, nëse s'janë kot gola janë po. Një gol me port bosh bro. Që është faj mbrojtjes. Një gol prap bosh, faj mbrojtjes. Në të dyja gjërat e kish faj mbrojtja. Nëse. Nejse, nejse, bro. Nuk jam shumë i mërzitur se rëndësi ka që bra comeback ati. Ky ishte week 4 të fixture futures. Nuk është se më pëlqyen lojtarët, bro, doja të dilte Ginola për FIFA. E kalojnë pis, e kam mut. Enzo Fernandez në ranë në pako me 3K. Më ka rënë dhe ky Kyle, kështu që, bro. Ky është ekipi im, ju tha edhe një herë, për pak do i ke 120, por gjithsesi Toti del, kush është i emocionuar të komentoj dhe gjithë të gjithëve uroj ju ketë pëlqyer kjo video, kush ka pëlqyer të bëj like, subscribe. Edhe ju them të gjithëve të shihemi në një video që nuk e di kur do bëhet, por shihemi në videon e radhës.